Vajza e Nystretit e djeg rrjetin, veshur me fustan rrjetë. Enia Muçiçi është tashmë emër I njohur për publikun. Ajo është e njohur si Vajza e Meritës dhe Nystret Muçiçit, që janë mjaft të dashur për publikun. Enia nuk është shumë aktive në rrjetet sociale, megjithatë ka sjellur disa pamje, si është dukur në dasëm. Me fustanin rrjet me lulet e zeza, ajo duket thjesht mahnitëse. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.